Mirë, Gerjola, faleminderit. Po, mbeten, mbeten në fakt edhe afro 10 minuta deri në përfundimin e orarit të zyrtar, të paktën sipas njoftimit që Partia Demokratike i ka bërë policisë, por edhe sipas të gjitha deklaratave që deputetët kanë pasur në këto lidhje të drejtpërdrejta që na keni përcjell, në fakt tek Sheshi Wilson na njofton në këto momente kolegi Alma Demiraj se janë larguar krejtësisht të protestuesit. Aty në fakt Gerjola e ke përcjell përgjatë gjithë kohës, përdorimi gazit lociellës, por edhe i botit me ujë bëri që të niste shpërndarja e protestuesve dhe rrjedhimisht më pas pati një zhvendosje të protestuesve me nëkrye deputetët të Demokrat nga aty drejt Bashkisë së Tiranës ku jeni pozicionuar në këto momente. Ndoshta do të ketë një komunikim nga Noka apo Bardhi edhe për përfundimin e kësaj proteste, teksa tek rreth rrugëtimi i Zogut të Zi vijon normalisht qarkullimi që nga ora 17:30 minuta siç na bëri me dije kolegja Kristi Gongo, ndërkohë bllokuar ka qënë dhe vion të jetë pikërisht segmentit tek rruga e Elbasanit. Një tjetër aks, pra që deri tani vion të jetë i blokuar, për pjesën tjetër duket se ka një zhblokim dhe rikthim në normalitet. Ndërkohë, po ndjekim pamje në këto momente nga Sheshi Wilson, është momenti i shoqërimit të disa protestuesve, ende nuk është bërë me dije numri tyre, çfarë do të procedohet më tej? Në fakt ka qenë një pyetje që ja kemi adresuar deputetëve të Partisë Demokratike, kryesisht atyre që janë edhe juristë në profesion, se çfarë mbështetje ligjore do t'i japin këtyre protestuesve që i thirrën në mosbindje civile, por që sot kanë përfunduar në dyert e komisariateve të policisë. Referuar kodit penal, leni 293 të ti, një vepër e tillë penale, për bllokimi i akseve rrugore, rrezikon nga gjop deri në 3 vite burg për të gjithë ata që do të shkojnë në ndjekje penale për një vepër të tillë. Është sërish kolegu Bekim Bici. Kemi qenë në lidhje dhe kemi përcjell nga momenti i parë orës 17 gjithçka ka ndodhur në këtë protestë, thirrjet, Ramaik, policia e krimit, në fakt edhe në momentin që u zhvendos nga Sheshi Wilson drejt Bashkisë së Tiranës, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi artikuloi akuzat të forta ndaj ministrit të brendshëm Hoxha, sipas tij është i lidhur me bandën e Durrësit, akuza po ashtu për drejtues të policisë, drejtues së rinë të zgjedhur para pak kohësh përmes konkursit, ka artikuluar edhe Flamur Noka, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, duke u ndalur nominalisht tek këto drejtues të rinj të policisë së shtetit. Policia e krimit e kanë cilësuar gjatë gjithë kohës. Do të shkojmë në një tjetër lidhje me kolegun Bekim Bici, e shoh sërish me deputetin, me një tjetër deputet në këtë moment. Po Bekim. Të përshëndes, Dafina, jemi tani me deputetin Krishnik Çollaku, deputetin e Partisë Demokratike, dhe jemi në fakt edhe në kohën limit të mbylljes së kohës zyrtare të lajmërimit të bërë nga Partia Demokratike për këto protest. Zoti Çollaku, si e konsideroni protestën e sot me gjitha përplasit dhe më pas tërheqjen e policisë? A mund të ishin evituar këto dhe çfarë duhet bërë më shumë? Në fakt nuk ishte asnjë arsye për përplasjen e policisë. Protesta ishte qëndrueshme, paqësore, shumë qytetare. Ajo ndërhyrja dhunshme e policisë në fillim ishte disproporcionale, pa kuptueshme, deri provokative, dhe thoja unë, sidomos që pati dhe të lënduar. Pra është totalisht e pa kuptueshme ndërhyrja e policisë në formë të dhunshme dhe agresive, si që ndodhi të paktën në këtë segment. Qëllimi i protestës të tillë deklaruar është fare i qartë, njerëzit erdhën, realizuan qëllimet e tyre në mënyrë të qetë dhe qytetare, po e theksoj, të qëndrueshme, kështu që ishte totalisht pavend çdo lloj provokimi nga policia. Në rast se nuk ishte një skenar për të krijuar incidente të panevojshme, ishte pa kuptueshëm pse duhej ajo ndërhyrje e parë. Fatmirësisht reflektuan, u tërhoqën, janë tërhequr dhe kjo është patjetër një ndër ato pjesët e forcës të një proteste të kësaj natyre. Jo, atash, qytetaria, qëndrueshmëria ishte sot dhatë mesazh, cilën ishte në fakt synim protestë të protestojnë në mënyrë qëndrueshme dhe qytetare. E theksoj, duhet ta theksoj këtë. Po, nëse në fakt në fund fundit protestat kanë synime edhe numrat, përsa i përket numrave në këto protest në 5 pika, a jeni të kënaqur si Parti Demokratike? Unë nuk mendoj synimi i kësaj proteste ishin numrat. Ka protesta që synimi është numrat. Një protestë e tillë është shpërndarë në gjithë territorin e qytetit. Nuk ka synim numrat, ka synim objektivi. Unë mendoj që objektivi është mbritur. Pra, paralizimi i
këtyre segmenteve në atë kohë dhe mbi të gjitha e theksoi qartësisht sjellja e qëndrueshme e qytetarëve e protestuesve. Në çdo rast provokimet kanë qenë nga ana e policisë dhe mbas sa ka qenë një përpjekje ose strategji për ta provokuar protestën, nuk ka qenë kushtimi i jon protestuesve, njerëzit janë përmbajtur në limitet e ekstremit të provokimit. Ju thash pash një të lënduar, të prekur në mënyrë totalisht pashyshme, duke patur protestues qytetar të qetë pajisor që protestonin në mënyrë deklaruar të qartë qëndrimin dhe pozicionin e tyre. Kështu që në rast se ka mbritur qëllimin, po, mendoj që protesta sot më e ka mbritur qëllimin për shkak të qëndrueshmërisë dhe qytetarisë së saj. Cilat do të jenë hapat e radhës të mosbindjes civile që do të ndjek Partia Demokratike? Unë mendoj që protesta në situatën që përjetojmë dhe në situatën ku ndodhet Shqipëria, në fakt, dhe s'ka nevojë ta themi përveç se ne si opozitë, po mjafton të shikosh lajmet e fundit, implikimin e thellë, inkriminimin e thellë të çdo segmenti të qeverisë, strukturave shtetërore, deputet që i caktojnë bandat kriminale, ministrat të implikuar, të korruptuar në aferat të tmerrshme, gjyqtar, prekur dhe edhe pjesë të tjera shoqërisë, media apo të tjera, pra tregon një inkriminim shumë të thellë të situatës në vend. Opozita ka detyrën të protestojë për ta ekspozuar këtë gjendje dhe megjithëse për të kërkuar atë që do të ishte garancia e stabilitetit social në vend, politik në vend, zgjedhje të lira dhe të ndershme, të pranuara nga të gjitha anët. Dhe në rast se çmim për të patur këtë stabilitet politik në vend, është dhënë një qeveri teknike të besueshme nga të gjitha palët për të realizuar, mendoj që çmimi më i lirë që një qeveri duhet të paguajë për të garantuar vendin stabilitetin politik, sepse krizat në një vend, këto krizat në Shqipëri, jeni dëshmitar, kanë ardhur si thelb, kanë patur zgjedhje të papranuara nga palët. Dhe ka për gati një dekadë që ne kemi zgjedhje të kontestuara nga opozita, të provuara problematikat nga raportet ndërkombëtare. Dhe çfarë kërkohet nga kjo? Kërkohet një qeveri teknike, besueshme nga palët. Në situatën që jemi, duhet garantuar besueshmëri institucioneve shtetërore që garantojnë zgjedhjet. Kjo është kërkesa e thelbit të opozitës. Pastaj, argumentet pse duhet të vijë rotacion politik, pse duhet të largohet kjo qeveri, ne kemi betejën tonë, qeveria le të mbrohet, kjo është këtë gjyq të themi e ndajnë qytetarët. Por çfarë kërkojmë? Më është kushte të garantuara për të mos u vjedhur zgjedhjet, mos u prekur zgjedhjet. Ju thash vetëm rasti i Durrësit ku deputeti përcaktoi në listë dhe pastaj edhe votat, imagjinoni, nga një bandë kriminale, është provë gjatë se zgjedhjet janë të kompromituara, kanë qenë kompromituara në këtë vend. Prandaj kërkesa për zgjedhje të garantuara dhe të pranuara nga palët është në fakt kërkesë për të stabilizuar vendin politikisht. Pastaj në zgjedhjet lira ndeshme voton populli, qytetarët, secila palë pranon verdiktin, por kur zgjedhjet janë të pranuara dhe të paprekura. Kurse me zgjedhje kur ti merr gjithë stafin elektoral partisë, policë e bën drejtora policie, e pasa kemi prova fund për manipulime, prekje zgjedhësh, kjo është situatë e tjera që nuk mund të pranoj një opozit, asim pal zgjedhësh që zhvillohet të formë. Kjo është kërkesa në tërë. Kërkohet qeveria teknike, kemi patur një qeveri teknike, ndonë se në një kohë më të shkurtër, por tashmë a mjafton, a do të ishte mjaftuash me një qeveri teknike kur koha po kalon? Unë mendoj jo, jemi në kohë, ajo që kemi patur nuk ka qenë një qeveri teknike, ishte emri qeveri teknike, derisa kryeministri ishte i njëjti profesor si majorancës, nuk mund të ishte qeveri teknike. Qeveri teknike është kur drejtohet nga një personazh i cili ka besimin e palëve dhe është i ekuidistantuar nga palët. Kjo është qeveri e besueshme. Ka modele si Maqedonia, mund të ketë të tjera, pra kërkesa për një qeveri teknike është në kohën e vet, është e mundshme, mungon vetëm vullneti politik për të realizuar këtë gjë. Kush do të projektojë një Shqipëri demokratike dhe stabil nga pikpamja politike sociale, duhet t'i japë një qeveri teknike. Falenderoj. Falenderoj unë juaj. Po Dafina. Po Bekim, të ndoqëm edhe në intervistën e radhës me deputetin Kreshnik Çollaku. Në fakt janë minutat e fundit për të mbritur në orën 20. Gjithmonë nëse demokratët, siç kanë paralajmëruar, do t'i japin fund këtu protestës, a do të ketë një deklaratë nga sekretari përgjithshëm Noka, do të jetë kreu grupit parlamentar Bardhi, i cili prej tyre do ta njoftojë ndoshta edhe mbylljen e kësaj proteste të ditës së sotme, edhe se si do të vijojë më tej aksioni politik i opozitës? Në fakt, Dafina, në fakt sa po ka filluar edhe zhblokimi apo largimi i të gjithë protestuesve nga ambjetet, apo le themi nga kryqëzimi, për të lejuar tashmë lëvizjen e lirë të makinave të qytetarëve të cilët ishin të bllokuar më herët në trafik për shkak të protestës apo mosbindjes civile të zhvilluar nga ana e Partisë Demokratike. Si duket, Partia Demokratike dhe Zoti Noka, i cili ishte përfaqësuesi kryesor
në këtë protest para në kryqëzimin e rrugës Elbasanit apo pran xhamisë Namazxhas, i ka respektuar këto orare dhe këto limite që kishte vendosur dhe kishte paralajmëruar apo lajmëruar, më saktë të themi, në njoftimin bërë për policinë e shtetit për sa i përket protestës së sotme, dhe kësisoj ka larguar të gjithë protestuesit. Dhe nga ana tjetër, deputetët e Partisë Demokratike, strukturat drejtuese, janë drejtuar Partisë Demokratike, pra Selis Blu, duke sinjalizuar kësisoj edhe fundin apo mbylljen e kësaj proteste. Pritet që të ketë edhe një deklarat nga Zoti Noka dhe Zoti Bardhi, pavarësisht se nuk ka ende diçka të konfirmuar. Zoti Noka, siç e thash, i është drejtuar tashmë Selis së Partisë Demokratike, duke sinjalizuar edhe mbylljen e protestës së ditës së sotme, këtij aksioni të radhës së mosbindjes civile. Bekim, faleminderit për gjithë punën e bërë. Sigurisht falënderime dua të përcjell edhe për kolegët e tjerë të cilët kanë ndjekur këtë protestë, Geriola Hate, po ashtu operatorët e angazhuar, por edhe gazetarët e Top Channel, Kristi Gongon, Alma Demirajn, si dhe Muhamet Veliun, për lidhjet dhe transmitimin në kohë reale të gjithçka ka ndodhur në këtë protestë të thirrur nga Partia Demokratike, një protestë nisur që nga ora 17, e organizuar me bllokimin e 5 segmenteve rrugore tek Zogu i Zi, tek Sheshi Wilson, rruga Elbasanit, tek Pallati me Shigjeta, e po ashtu edhe tek Bashkia e Tiranës. Ka pasur përdorim të ujit, të autoboteve me uj, por në fakt edhe gazit lotësjellës tek Bashkia e Tiranës, por më pas edhe tek Sheshi Wilson për largimin e protestuesve. Janë liruar më herët këto dy segmente, teksa tek rreth rrotullimit Zogut të Zi ka kufizuar perimetrin e protestuesve policia, duke e zhbllokuar pas 30 minutave të para të protestës krejtësisht këtë segment për qarkullimin e automjeteve, siç ne kemi përcjell edhe në pamje të drejtë për drejta. Nuk ka munguar në fakt tensionet, përplasjet fizike mes protestuesve, drejtuesve të Partisë Demokratike, deputetëve, por edhe forcave të policisë. Këta të fundit vazhdimisht kanë kërkuar që ta vijojnë protestën, por jo në mes të rrugës, që ti lejojnë mundësi mjeteve të vijojnë qarkullimin. Nga ana tjetër, Gazmend Bardhi, si kryetari i grupit parlamentar demokrat, vazhdimisht u ka kërkuar efektive të policisë të largohen, të lejojnë protestuesit në punën e tyre, ndërkohë ata të vijojnë aktivitetin siç u takon. Do duhet të merrnin masa, u shpreh Bardhi, të devionin trafikun në segmente të tjera për shkak se njoftimin për protestën e kanë pasur disa ditë më parë. Megjithatë, nuk kanë munguar shoqërimet, përcollën para pak çastësh edhe shoqërimet e fundit që kanë ndodhur tek Sheshi Wilson, janë shoqëruar disa persona, ende nuk bëhet i ditur numri i tyre, ndoshta më pas do të ketë edhe një njoftim zyrtar të policisë, do të mësojmë se sa është numri i protestuesve të shoqëruar. Në fakt policia vazhdimisht u ka kërkuar atyre të largohen nga rruga, duke cilësuar blokimin e rrugës si një vepër penale edhe në funksion të nenit 293 të kodit penal, që parashikon ndëshkim nga gjop deri në 3 vite burg për këdo që mund të çohet deri në proces gjyqësor për një vepër të tillë penale. Ndërkohë nuk kanë munguar thirrje të Rama Ik, policia e krimit, akuzat të forta kanë ardhur si nga Bardhi ashtu edhe Noka, qoftë për ministrin e brendshëm. Bardhi u shpreh se ministri brendshëm është i lidhur me bandën e Durrësit, akuzat të forta ka artikuluar edhe Noka, qoftë për ministrin, kreun e përgjithshëm të policisë së shtetit, për edhe disa drejtues të tjerë të policisë të zgjedhur para pak kohësh. Sigurisht vijon protesta, apo në këto moment është largimi tyre, janë momentet e fundit, është bllokuar edhe ky aks rrugor tek rruga Elbasanit, siç a bëri me dije kolegu Bekim Bici, janë drejtuar se lisë së Partisë Demokratike, deputet dhe drejtues të saj. Nuk di nëse do të ketë një dalje apo komunikim të Zotit Berisha sonte në të ashtu quajtur në rruga e shpresës, që ai vazhdimisht pra xhonat zgjedh të komunikojë me mbështetësit e tij që nga 30 dhjetori, kur është lënë në masën e arrestit në shtëpi. Para pak ditësh kujtojmë se gjykata kushtetuese dha edhe vendimin sa i përket masave të para të Zotit Berisha, asaj të detyrimit të paraqitjes dhe bllokimit të pasaportës, e cilësoi krejtësisht proporcionale atë që ishte vendosur gjykata për detyrimin e paraqitjes, se gjykata e posaçme, pra duke çmuar se nuk është e nevojshme të kalojë në kuvend një procedurë e tillë. Një ditë më pas Zoti Berisha lançoi protestën, e cila është drejt përfundimit, pra protestën e ditës së sotme, e cila nisi nga ora 17, duke u pozicionuar dhe bllokuar, të paktën pati një përpjekje për të bllokuar këto 5 segmente, por që dy prej tyre funksionuan thuajse gjatë gjithë kohës. Mirë,
Ne kemi mbritur edhe në fund të këtij transmetimi të drejtë për drejtë. Kemi qenë që nga momentet e para kur ka nisur protesta në orën 17, sigurisht duke përcjell edhe reagimet, por edhe deklaratat e drejtuesve dhe deputetëve të Partisë Demokratike se si do të vijojë më tej aksioni opozitar. Shprehen se janë në mosbindje civile, nga ana tjetër duhet thënë se janë kthyer në kuvent gjatë këtij muaji për diskutimin e buxhetit dhe paketës fiskale që shoqëron atë për vitin 2025, ka 77 mënyra për të bërë mosbindje civile, ka deklaruar Zoti Berisha. Në fakt, një nga thirrjet kryesore në këtë protest ishte edhe për lirimin e Zotit Berisha, e cilësojnë atë arrestin e tij apo edhe procesin që pritet të nisë në gjykatë si proces politik. Po ashtu kanë kërkuar drejtues të Partisë së Lirisë, sekretari i përgjithshëm i kësaj partie Blushi, edhe një nga kërkesat për lirimin e Metës, një tjetër drejtuesi politik i kampit opozitar i cili është në arrest në Burg aktualisht. Mirë, unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, sigurisht ne do të shihemi nesër në një transmetim të zakonshëm duke u ndalur tek zhvillimet kryesore të ditës. Faleminderit dhe një herë, natën e mirë.